Me e din dobë kalendarin e miseve. Kalendarin e miseve të moshës 3. Po. Jo 24 u bë. Me kë u bë? Me atë më të ai që merret me. Ka kalu viti, s'ka. Iku viti. Do bëjmë tjetrën. 2025-ën. Atëre. Ju si jeni? Si jeni? Për Shën Valentinin. Po bëhet për Shën Valentinin kur s'është. Po bëhet, pse mos bëhet? Ata kujtojnë të dashurit e tyre dhe i kujtojmë shpesh në përbiseda të bashkëshortët e tyre që sjetojnë më, tregojmë histori si janë njohur, tregojnë vështirësitë e jetës tyre, gëzimet që kanë kaluar. Linda, tregoj historinë e dashurisë. To janë një mrekullim. Kush e ka më të bukur historinë e dashurisë tu, Linda? E ka Rina. Rina e ka? Rina është rrëmbyer. Oh, wow, kush është Rina? Kush është Rina? Rina është. Ja kjo që iku. Rina që iku. Rina që iku. Ja Rina. Rina, Rinën e mërzitëm. Po Rina sot nuk dëgjon sepse ka bërë një problem. Një problem. S'ka gjë. Do t'i vi dëgjimi përsëri. Po Rina, Rina ka historinë më të bukur. I zura vëndin. Rinës, historin është rëmbyer. Po nga të mos e rëmbej e Rinën. Ka rëmbyer nga shpia? Rina ju bote, iku nga shpia. Iku dhe ka jetuar me burin e vetë në një kohë shumë të gjatë, në vështirësitë mbaje dhe pastaj avash avash sot u bësh një zonjë madhe. Mendoj që dhe me tre fëmijë të mrekullueshëm. Më të bukur një jetë sa ta përjetojmë dashurinë. Në çdo lloj aspekti të mundshëm. Edhe na flet vazhdimisht për dashurinë. Nëse do, nëse diskutohet ajo temë këtu, diskutohet nga Rina. Flet për dashurinë. Po. Ah, fletëri janë për dashurin. Për shembull, Tolen e kemi krye mamin e spitalit të maternitetit Geraldina. Vërtet? Jo, jo. Jo? Koço Glozheni. Koço Glozheni. Ke qenë krye mamit? Sa lindje ka pritur? Deri në çfarë viti? Jo, lindje kam qenë ginekologji punoja. Mhm. 35 vjet pa lëvizur në ginekologji në sallë të operacionit. Ishe në sallë. A do të thonë jo për lindje, ishe në sallë aty. Dhe Tolja është mirë mendërisht, është mirë kujton, i njeh të gjithë, nuk ka probleme demence fare. A si problem demence? Çfarë mosha? 79. I shumë mirë, ja. Ka një djalë në Amerikë. Është jashtë djali. Kështu që ta përshëndesësh djalin në Amerikë sot? Do ta përshëndesësh? Po. Na lejon Adriani që ne po dalim me mamin, nuk ka problem. Ka problem që jemi bashkë? Shumë, i dërgoj që shpejt moza video. Nuk ka gjë. Shiko, nuk ka asnjë gjë. Nuk ka asnjë gjë. Adriani është në Amerikë, është larg. Po si do e lindë? Ne jemi te moza. Po çan endi, është duke qarë, sepse çan për jo, nuk ka asgjë për të qarë. Mami është shumë mirë Adrian. E rëndësishme është dashuria që shkëmbejmë me njëri tjetrin. Nuk jeti sot jemi ne. Këtë do bëjmë. Këtë do bëjmë. Do zënësojmë dashurinë te prindrit tan. Nuk i diet, i me mamë mund të ketë nevojë dhe është dikush tjetër në vendin tim atë ditë. Kështu me gjyshrit, me gjyshet. Ja, se kush na uan ku apo s'ka gjë. Kështu që fare mos çaj, vetëm aputh Adrianin. Thoi gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri. Gëzuar. Faleminderit, faleminderit gjithë fëmirat. Gëzuar, jo vetëm Adriani, po të gjithë fëmijët që kanë lindur në maternitetin Koço Glozheni. Të gjithë ju. Dhe tani jeni të rritur edhe mendoni që jemi në punën tonë. E janë në shtëpi të tilla, sillni dashuri. Nuk ka nevojë për shumë dhurata, po për dashuri ka nevojë gjithmonë. Bëjeni. Bëjeni, sepse zonja më të bukur as e këtu nuk kam parë unë asnjë vend.